Palosja e letrës, pëllumbi. Na duhet një fletë katrore me ngjyrën tonë të preferuar. Vendosim letrën me ngjyrën e dëshiruar të kthyer nga poshtë. Palosim letrën katrore dy herë në gjysmë në formë trekëndëshi. Vendosim letrën me majën e trekëndëshit të kthyer nga poshtë. Palosim cepin e lirë të trekëndëshit të cepi përballë. Them letrën nga ana tjetër dhe bëjmë të njëjtën gjë me cepin tjetër të lirë. Vendosim trekëndëshin e formuar përsëri me kulmin të drejtuar nga poshtë. Palosim cepin e sipërm të lirë të cepi përballë dhe shpalosim përsëri. Palosim kulmin tek mesi i brinjës përballë dhe shpalosim përsëri. Shpalosim kulmin e trekëndëshit në mënyrë që brinjët anësore të futen nga brenda dhe të puthiten tek mesi i brinjës përballë. Kthejmë letrën përmbys dhe përsërisim të njëjtat hapa dhe për kulmin tjetër. Do të jenë formuar një bisht dhe dy krah. Shpalosim për lart dy krahët e pëllumbit. Palosim bishtin deri te vija dhe shpalosim përsëri. Pastaj palosim bishtin në mënyrë që brinja të puthitet me vijën dhe shpalosim përsëri. Hapim bishtin në mënyrë që brinja sipërme të puthitet nga brenda me vijën e trupit të pëllumbit dhe palosim brinjët me faqet anësore të trupit të pëllumbit. Palosim cepin e kokës së pëllumbit në anë të kundërt me krahët dhe shpalosim përsëri. Palosim brinjën e sipërme në brendësi të kokës për të formuar shqepin. Palosim cepin e shkurtër të krahut tek 1/3 e bishtit. Përsërisim veprimin të krahu tjetër. Vizatojmë sy. Dhe kemi formuar kështu një pëllumb.